Ке я зі ти пунюшка. Оце це льот! А я льот? Я муть тебе дьот. А є чи ж є? Це мір. А під колосом? Ой, погонка пак. Ані. Шара мір ці дикний. Шура бацу ним дол ми млев до фіолт меч мет плецве. Ага. До фіолт турта. Бу. E desht edhe me dvet diçka. E ajt dikuft. Me më kallëzu dhe fjallë të mire të meqëm. Mu rrët dy të meqëm. Po? Qysh i kishe do? E, me djollë. Dy të meqëm, nuk ko lazëm i dohiq. Se srejhen kur. A di pse srejhen? Se janë të meqëm. Edhe pi bobës e pi babgjyshit, ku më ninë që kur dy të meqëm nër mje veti nuk e ndrej. Ska pos lazëm? Po një meqëm e një budol, ozë. Një meqëm e një budol. Edhe këta nuk rehen. Ja nuk rehen. A di pse s'rehen se. Se i meqëmi, jërë shën u dhe në budolës. Për që ta dhe s'ko lazëm, mi do këta se nuk rehen. Një me kom pi bobës që gjithë mërë një meqëmi e ka shu u dhe në budolës. Edhe këto të një me kom pi bobës. Po, është du budol, më rej, që kishe do? E du budol, aty që lëfti, e ju une. Zoti më si përpjek du budol. A e mërë e vesh, djoljem? Po. Po, pro, ma e menë si që kjetë vynë. Po, bac. He? Na i meselë të në herit në të farvakti, di shka me më kalëzu. Zdi, bë djol, zdi kush e pat lavë, ala, zdi kush e pat lavë. Zdi me kon ishin kalzatit, po zdi se shka i ka thonë na i këtina. Zdi shka që ka këthi kë, po te ka bon për 5 porë. Kër zdi shka ja ka këthi e këti tjetit, e ta një kë këtina. O, pëse s'po desëm t'i kje që sh... Qëton, a mërë vesh, djoli jem? Jo. Jo, t'lumë, këton dhe zdo t'me mërë vesh.